Nuk është një soi. Edhe kjo i pengon janë gjithmonë ato gjithmonë po i pengon çiftet, mbase i pengon femrat sot e kësaj dite, sepse gjenden në këtë dilemën që, okay, un duhet të jem një gruaj e arritur dhe më pëlqen të bëj karrierë, por nga ana tjetër duhet të bëj familje. Po. Dhe gjithë pesha i bie kësaj. Misioni i saj quhet për mua madhështor dhe mu zonjat përgjithsisht gratë më duken superiore si qenie tamam për këtë. Shqipëria ka norma më të ulta të lindshmërisë në Europë, pas Spanjës dhe Maltës. Po, se vjen kjo? Për varfërin, për shkak të varfërisë, që i të kur çiftet që të bëjnë fëmijë në kohën kur janë më, është më optimale mosha e tyre biologjike. Detyra kryesore e njerëzit kur vjen në jetë është që të lindë dhe të vdesi, mos të? Është që të rrisë vetë vetën, dhe të përmirësoj vetë vetën, vetëm në këtë mënyrë. Nuk është, nuk është një egoiste kjo? Jo, nuk është fare një egoiste, të përmirësosh vetën tënde, nuk lindë ti, nuk lindë donë. Nëse ti nuk përmirëson vetën tënde. Si do vazhdoj njerëzimi për para, se nëse do mendoj gjithë njerëzit si i si. Kanë ata që do riprodhojnë, kanë ata që nuk do riprodhojnë. Ti mendon se kjo është perfekt, apo jo? Jo, këto janë stade të jetës, të evolucionit, nuk e vendosim dot dhe nuk e gjejmë dot as ti as unë sot, se si do përparoj kjo më përpara, si do jetë mbas 30 vjetësh. Kur dy njerëz bëhen bashk me martesë dhe bëjnë dy fëmijë, ata thjesht kanë ribër veten, kanë bërë një çift tjetër, kanë sjellë një dy njerëz të tjerë në jetë. Po dhe kjo është jam e bukur. Po dakord jam. Ne këtë duhet ta promovojmë mendoj unë. Shto këtu, ata njerëzit që nuk duan më të bëjnë fëmijë. Deri këtu, pra ti nuk e ke rritur racën, je 2 me 2. Dy njerëz zorën dy njerëz, pra riprodhuan veten në një mënyrë në tjetër. Shto këtu, ata që nuk duan të bëjnë fëmijë, për zgjedhje. Dhe këta nuk janë pak. Shto këtu komunitetin gay që shtohet për ditë dhe këta nuk janë pak. Por nga ana tjetër, ose se do veten fatin tim në dorë vetëm të Zotit. Jo, për pyetje, për pyetje. E bazoj edhe te fuqitë e mia dhe tek gjërat që realizojnë jetë. Am se ti bravo, faleminderit. Mendoj që ka të bëjë dhe me individualizmin dhe egoizmin dysi, që u përmend tek voksat. Pra sot njerëzit, duke qenë se cilësia e jetës është rritur, nëse e krahasosh para 50 apo 100 vitesh, dhe duke u rritur cilësia e jetës, secili nga ne do të ketë një jetë të mirë. Thën kjo, çka ke? Mua më bëri përshtypje. Nuk e di, ne që bëjmë fëmijë kemi vap apo keni edhe ju? Ah, paska vap. Po thoja këtë që në momentin që ti je një person i cili ta vazhdoj unë, sa të mendoj shtu. E ka nga baba, e ka nga baba. E ka nga baba, e ka. Po. Po junë? Në këtë insert më bëri përshtypje për gjithjet që jepnin mosha e tretë dhe të rinjtë. I bashkon të e njita gjë. Nuk i përnohet. Pensionistët thoshin që nuk kanë mundësi, me qatë i rrisin. Të rinjtë thoshin që jatë gjej nuse dhe paraja, është arsyeja sepse nuk bën fëmijë. Ato pas ta janë përgjigje inteligente për ta shtë në bostë të baka dhe. Ajo është një problem, ajo është pas ta një gjithë të mos ka lëja se të trajtimi që po bëhet nga tek mjekët tek mjekët për tek andrologët për pjellorinë, ë? Stresi ndikon. Të shkosh në një prej këtyre të shkosh në një prej klinikave të këtyre mjekëve, do shikosh çifte pafund dhe të rinj. Por mendoj që kjo është një nga arsyet. Të rinj që vinë trajtohen sepse nuk kanë fuqi që të riprodhojnë. Pra, deri në rini larg streseve, shikoni kuba. Po rini në larg streseve, se ky vend këtu në këtë vend gjallon nga këtu noton me streseve. Po, një pyetje kisha unë, se dakord po na pyesni ne të gjithë. Ju vet pse nuk martoni dhe pse nuk riprodhoni veten dhe partnerin tuaj? Më gjej një nuse brenda vitit, unë shtohem. Që ke nami që bret lule? Që ke nami që bret lule lule? Që nami ka unë? Lëre lule. Më thua një ima. Kap një lule. Po, më thua një ima. Kap një lule edhe unë të kap një lule. Të gjitha këto që anaj të neve, të gjitha këto që anaj të neve, vëri në zbatim, se do ishte shumë bukur. Jo, do ishte shumë bukur, po s'ka. Pra, jo nga konsita që bëni si the mu dhe mos bëni si bujo. Jo, ka kapim, unë janë djallë shumë i mirë, vemi bashkë për dore, ma i gjej një, erda me zëmërën time, do them një palë këtë që ka kjo, edhe më bjën punë. A të kandikuar prindrit e ty, Arba? Orsa, për që ke që lëviz, më se më fiksove?
Nuk kam gjë. Ma zakonisht prenderi prapa skena se nuk ma... Nuk të qa. Më drita të më kryoj një lejtë që... Mos më përre që nga tema edhe filove që tani, për shumë të me ndoshtë... Jo. Sa të dalin nga studio? Nuk jam gjërë nga tema, po ma më kryoj një studio prendaj dhe nuk i kam qef. Edhe ma kanë kryoj dhe një se kuptoj pëse. Nëse ke nevoj për ndim, na thuaj. Okej, po flisja për prindit. Arba, qëfar të kanë thënë prindrit? Për fëmijët. Për para se të martohesh, atë kanë vënë presion? Jo, fare absolutisht. Babi im ka thënë gjithmonë, babë, shiko ku të të bëjë, them ta mama ashtu si shma ka thënë, ku të të bëjë zëmra tëk, dhe të tjera i kam unë, ka thënë. Jeta është dinamike për gjithë neve. Koha mungon për gjithë neve. Do duhet që të shoqërojmë fëmijët tanë hap pas hapi në çdo gjë të vogël të madhe ata kanë, pastaj fillojmë seleksionimin, themi, këtu s'po shkoj se po shkroni me shoqe, këtu, okej, po e qoj me të zotrin që e shoqëron, që pak të më përta quaj për ta marrë nga sporti. Ore, një sekundo, o Donat, një sekundo, qa është kjo? Qa kjo më? Të lutëm se nuk javim do stop, të lutëm, se nuk javim do stop, të keqen. Vetëm ullë, 5 minuta mbaruam. Mbyllim, 5 minuta mbaruam. Bi pak fresk më rëbur, sa edhe sa do, mbaroj. Ja, jemi live, kemi dhe 3 minuta të fundit. Shumë, bi pak fresko bu. Jo, po thoja, që është shumë e rëndësishme që për fëmijët tanë, në atë kohë që duhet jemi një kohë cilësore, mos të zihemi me ta ore minut, vishë gjupin, krif flokë, të regullo këtë merë qantën e kudi unë, ore, keni bërë një kamerat fshetë, se s'ka mund që. Jo, more, që kamerat fshetë? Qo, brojmë vëndet, hajde ullit të ti, s'ka mund që. Okej, ne kemi arritur në pjesën e fundit të dytë e emisionit. Ne Osta Muhamedit i kemi vendosur një rezistencë poshtë të kërkurë. Dhe ajo... Ajo zbrojë, publiku mu ta preki Olsën, këte Olsa mu ta preki. Olsa këllë mu ta preki publiku. A ti të stresohë? Êshtë veshur dhe Orlë, Olsa Muhamedi. Me ujtë të ftop. Me ujtë të ftop, publiki dashë, këllë të tema që ne kishim bërsoj, shpesoj që ju të keni marë mesajtë dhe dura.